tradit tashmo që Filipi Kompani është pjesë marsë në panajerin e Verona. Verdo të rrisi e veçante këtë vit e është se film si dhe dy kompani të tjera shtesë si pjesë e Filipi Group, tashmo në këtë panel demonstrumë dhe një herë sepse Filipi Kompani në politikën e tia në përbytët ka rritur të shumë që tjetë dhe pranishën dhe në Singapur dhe në disa vendet e tjera dhe rrisia në rrisit e më kërëzër dhe veqeja dhe përpunimin e bimbe në kushtet e përgatitura për qaj dhe me blendet dhe dhërshve cilë të shumë i shërbejnë mjaftë mirë e konsumatorit jashtë për të shumë janë edhe në tregun e mëndhme si botanikal baj Filipi Kompani. Në këtë panel demonstruam edhe një herë dhe çka u kërkuam edhe partnerëve tanë e lidhur me problematikën që tashmë kemi në Shqipëri në disa bimë që janë stok si shërbele, lavandë e tjera, ku kemi marrë shpresa që duke vazhduar bashkëpunim me ta për t'u hapur rrugë. Edhe një herë ju falenderoj gjithë vizitorëve anë mbanë botës që vizitojnë stendin ton dhe të shumë një pjesë të tyre atletim edhe në mëmëveshë.